Omeri radiallahu anhu. Çdo ditë pas sabahut bëhej kureshtar se Ebu Bekri prijësi i besimtarëve largohej nga xhamia shpejt dhe ikte diku, një ditë i shkon mbrapa dhe shef që hynte në një kasolle, një kasolle shumë modeste. Hynte, rrinte një copë herë, pastaj ikte Ebu Bekri radiallahu anhu duke u gdhi dita. Dhe mbasi largohet Ebu Bekri, Zoti qoftë i kënaqur me halifen e muslimanëve. Shoku i ngushtë i profetit alayhi salatu selam, njeriu i dytë i umetit mbas Muhammed Mustafas alayhi salatu selam. Hyn te ajo kasollja dhe gjen aty ishte një plakë. Plakë e vjetër nuk kishte fuqi, nuk kishte takat, ishte e varfër. I thot o nënë, thot, ç'është ky burri që të vjen ty për ditë? I thot, vallai, thot, nuk e di, as ajo nuk e dinte se s'i kishte thënë që unë jam prijësi i gjithë besimtarëve dhe po vi këtu duke të shërby ty. Po shkonte për hatër të Allahut, shkonte për riza të Zotit, shkonte fshehtas pa u gdhi dita akoma, mos ta shifte kush. E thot, vjen, thot, na bën punët e shpisë, na ven, thot, atë kusinë, thot, aty me gatu diçka, thot, e mjel, thot, edhe dhinë tonë që kemi, pastron, bën dy tre rregullime këtu dhe pastaj largohet pa thonë asnjë fjalë. Qan Omeri radiallahu anhu, Qau dhe tha, o Ebu Bekër, thot lekad et'abtel hulefae min ba'dik, i lodhe të gjithë, i qite jashtë loje të gjithë prijsat që do vinë mas teje. Ai kishte shku mend dikujt që prijësi i besimtarëve, që kishte hallet e gjithë ymetit, do t'u merakos edhe për një, një, një plakë të vjetër atje në cep të Medinës, në një kasolle që nuk kishte kohë njeri me u marrë me të së me pa atë, subhanallah në këndvështrimin e njerëzve. Ja këto punët e vogla që themi neve, që na duket sikur neve duhet të bëjmë vetëm gjërat e mëdha dhe i neglizhojmë këto të voglat. E këto janë ata të cilat tregojnë mirësinë që ka robi në shpirt, se ai që e don Allahun dhe e don profetin alayhis salam dhe e don xhenetin e Allahut, nuk neglizhon as të madhe dhe as të vogël, edhe të voglat i shef. Ka kohë shumë edhe për të voglat, për këto detajet që na duken neve, po që janë tregues shumë i madh për dashurinë që ka gjithsecili në zemër për Allahun xhelleshanuhu.